Përshëndetje. Si jeni? Mirë se erdhët në Shqipëri. Keni ardhur për të surprizuar nënën tuaj. Jeni mbledhur motra, vëllezër, nipër e mbesa. Shumë mirë. Ju urojmë edhe 100 vjeç dhe ne jemi gati të surprizojmë dhe shkojmë bashkë. Faleminderit për besimin. Një dhurat po du me ta dhan, po ku ka dhurat për ty, oj nan? Një parfum e lule me t'pru e dit lindje, nan, me ta uru. Gjitha lulet e kësaj bote, o që qili në për mote, jo nuk vlenojnë. Mund të më afrosh pak? Po mirë, mirë. Dim që ke ditëlindjen sot. Vim nga stafi Surpriza Online dhe kemi një surprizë për ju. Faleminderit. Të urojmë edhe 100 vite të lumtura. Faleminderit, Këto janë për ty. faleminderit. Shumë faleminderit. Urime, oj nan, më i bukri e mar. Në ditëlindjen tane, lutem, oj nan, 100 vjet Zoti me ti dhan. Që nëna kam një letër, mund ta lexoj se nga kush të vjen kjo surpriza? Shumë faleminderit. E Sigurisht dashur, miqtë e mi. e dashura jon nën. Sot në këtë ditë të bekuar, koha duket si ndalet për një çast për të nderuar ty. Shtëpia është mbushur me zëra, me buzëqeshje, me hapa fëmijësh dhe me dashuri, ashtu siç ke mbushur gjithmonë jetën tonë ti. Rreth teje janë mbledhur fëmijët, nipat dhe mbesat. Një familje e tërë që mban vulën e zemrës tënde. Jeta jote ka qenë një rrugë me shumë sakrifica, po kur pa dashuri. Çdo lodhje jotja u kthye në forcë për ne. Çdo shqetësim në lutje, çdo ditë e vështirë në shpresë. Duart e tua kanë punuar pa u lodhur, zemra jote ka dashur pa kushte dhe shpirti yt ka falur gjithmonë. Ti na rrite jo vetëm me bukë, po me fjalë të mira. Na mësove të qëndrojmë drejt, të duam njëri tjetrin, të mos harrojmë kurrë rrënjët tona. Sot kur shohim nipat dhe mbesat që vrapojnë rreth teje, e kuptojmë se pasuria jote më e madhe nuk është ajo që ke dhënë me dorë, por ajo që ke mbjellë në shpirt. Ti je kuptimi i fëmijërisë tonë, ngrohtësia e shtëpisë, fjala që na qetëson edhe sot. Je ajo dritë e qetë që nuk fiket dhe kur vitet kalojnë. Çdo rrudhë në fytyrën tënde është një histori dashurie. Çdo thinjë një lutje e heshtur për fëmijët e tu. Sot nuk festojmë vetëm ditëlindjen tënde, por festojmë jetën që na dhe, familjen që na ndërtove dhe dashurinë që vazhdon të na mbaj bashkë. Të falenderojmë për gjithçka që je dhe për gjithçka që na ke dhënë, dhe pa kërkuar kurrë mirënjohjen tonë. Gëzuar ditëlindjen, nënë e shtrenjtë, urojmë që Zoti të dhurojë shëndet, paqe në zemër dhe shumë ditë të tjera të bukura, të rrethuar nga ne, ashtu siç na ke rrethuar gjithmonë ti, me dashuri të pakushtëzuar. Me gjithë dashurinë dhe mirënjohjen tonë, fëmijët, nipat dhe mbesat e tu. Urime, viçin. Edhe 100 vjet. Ne kemi edhe një surprizë tjetër. Mund të hapësh sytë prap? Mund të hapësh sytë mbrapa, të lutem? Shife kush ka ardhur për ty. Ta bësh. E them çdo mur se ti je emri që nuk plaket kur. Urime, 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 oj zemër. Urime, oj nan, më i bukri e mar. Në ditëlindjen tane, lutem, oj nan, 100 vjet Zoti me ti dhan. Faleminderit. Shumë faleminderit. Dhe në vësë që si je gjinet. Edhe i qenë, Faleminderit. Si na bo, të kina më shnete me jetë. Bravo, bravo. Hum, na, hum, na. Hajde hajde zazi, hajde zazi, hajde zazi. Është surprizë. Oh, Del telefon, del telefon, ja? Bravo, bravo, e 100 vjeç. Bravo, faleminderit gjithë. Po, de, me nipe, me mbesa. Nuk të rrejta. Hadi baş için. Edhe 100. Edhe 100. Kanë edhe 100 në fakt. Edhe 100 aq. Nuk është nuk. Shqyqyr, kështë i ke fëmijë tash. Ç'bon surprizë, edhe ç'bojnë fëmija. Shqyqyr që i ke. Gjitha lulet e kësaj bote O që qili në për mote Jo nuk blenoj nën sa era jote.